Ekzistojnë hapësira leximi në Tiranë, në qytet, ku akti i leximit që është një akt vetmitar dhe që kryet në paqen personale të secilit, ky akt pra mund të kthehet në një akt kolektiv, siç ndodhi së fundmi me epigramet erotike, Antologjia Palatine, një libër i rrallë, do thoshim, që i vjen në bibliotekës lexuesit të poezis, janë libra që qarkullojnë me një tirazh të kufizuar, por kur vjen puna që ato bëhen subjekte të një leximi të përbashkët, ti mund ta përjetosh një poezi të tillë që na vjen nga thellësia e korave, e shtrirë për një gati 1000 vjeçar, të kthehet edhe në një diskutim për mënyrën se si kanë dashuruar, si e kanë konceptuar erosin, sensualitetin, qytetërimet ku Shqipëria ndoshta ka qenë larg këtyre kontakteve të drejtë për drejta, e me gjitha të jo larg nesh, është ndërtuar ky libër, është formuluar në vitin 1980, të ftuarit e mi duhet më korrigjojnë për pasaksit që bëj, dhe dorëshkrimi cilit është gjetur rreth vitit 1606. Faleminderit Sokolçunga që je sot këtu, përkthyesi i epigramave erotike, një libër që vjen pas përkthimit të fragmenteve nga Safo, tani ne Safo na kanë gjitur gjuha, por ti propozon një emër, një tingëllim të ri, sa po. Faleminderit për ftesën, edhe është gjithmonë kënaqësi në këtë tryezën e erës të ndën, në këtë vëzhgimin që vjen nga qendra. Është një lloj zgjerimi ose vazhdimësie, të paktën unë kështu e shikoj si një libër binjaki i këtij libri. Ndoshta jo aq për erosin, po për atë ndjeshmëri të thellë që të japin si epigramet, si poezia e Safos. Andi Rembeci, bizantolog, Andi ka bërë një parathënje shteruese të epigramave erotike, pse qytetërimi sotëm ka një paragjykim për letërsinë erotike, për këtë lloj letërsie gjatë qytetërimit bizantin, sepse është një kulturë që ka qenë lidhur gjithmonë me kishën, me krishterimin, me censurën, me fshehjen e atyre zakoneve që janë të njeriut, apo jo? Në fakt, të gjitha këto që thatë janë paragjykimet që ka ajo epokë, por nuk është vetëm aq. Çfarë tjetër e shoqëron? Atëherë, e shoqëron paragjykimet për letërsinë erotike. Pikërisht, lidhja e ngushtë e mendimet se Bizanti, shoqëria në Bizant është e lidhur ngushtë me dogmën, është e lidhur ngushtë me praktikat kishtare, është e lidhur ngushtë me një censur etiko-morali që duhet të nështrohet patjetër parimeve të krishtera, është e lidhur ngushtë me vetëpërmbajtjen e skajshme që shkon drejt përkorjes së plot. Të gjitha këto janë një pjesë e realitetit. Vetë libri Letërsia e Epigramit Erotike tregon që shoqëria bizantine nuk është vetëm kjo ose nuk është vetëse kjo. Ka shumë gjëra të tjera brenda shoqërisë bizantine. E thënë vetëm me një fjalë, njeriu në shoqërinë bizantine nuk është një njeri naturalis theologica, siç e përmendin zakonisht tekstet e ndryshme kritike. Është një njeri i cili ende dhe varviti gjithmonë ndërmjet ekstremit hynor dhe ekstremit të shturjes, diku në mes. Andi, ti e ke zbuluar sekretin e daljes së këtij libri pikërisht në këtë emision, kur ne bëm një diskutim për bazuar mbi dokumentarët, mbi qytetërimin bizantin në Shqipëri. Po, dhe nëse kujtoni, flisnim për një nga zhanrat më të pasur dhe të konsoliduar që ne kemi trashëguar nga civilizimi bizantin, që janë monumentet e artit kishtar, një zhanër i cili ka ardhur pothuajse i plot dhe i vetëm nga gjitha e trashëgimi e madhe. Për këtë zotë që ka qenë vetëm ajo shprehja kulturore e bizantinëve dhe çdo populli që jetonte në sferën kulturore bizantine. Vetë epigramet erotike i dëshmojnë më së qarti këtë gjë. Është një kundërvënje paralele e le të themi të gjitha atyre prirjeve për të kanalizuar jetën erotike në parimet e krishtera. Nuk i bie kundër, por ecën paralelisht. Gjej një derë, një dritare, ekspresiviteti ndryshe. Dhe në perandorinë bizantine dhe në popull që e përbërin atë, në kulturat e ndryshme,
Njeriu gjithmonë është orvatur mbi ndërmjet dy ekstremeve, në ekstremin e skaqmërisë hyjnore dhe të skaqmërisë së shturjes. Bizantinët kanë qenë dinin të ekuilibronin gjërat dhe kanë qenë gjithmonë në mes. Po ilustroj një epigram për fuqinë së bukurës. Ka vetëm dy vargje, është shkruar nga kapitoni, bukurisë. Bukuria pa hire na kënaq, por s'na pushton. Endet në për ujë, por si karremi pa grep. Çfarë është shpirtërore, me çfarë është mishtore, çfarë është Në qoftë se do të shikonin pak epigramet... E frymës, çfarë është e trupit. Në qoftë se do të shikonin pak epigramet erotike për të kuptuar gjithë kontekstin se pse janë krijuar, se gjithmonë themi epigrame erotike në Bizant, gjithçka që se presim, diçka që na befason. Në fakt, në Bizanti ka pasur një luftë shumë të madhe brenda vetes. Ka qenë një, le të themi, civilizim që mbështetet në dy parime kryesore. Në trashëgiminë helenoromake, e cila e përlëftonte dhe e himnizonte trupin dhe bukurinë mishtore, dhe në krishterim, i cili e shikonte trupin e njeriu si një pengesë për të himnizuar dhe përjetësuar shpirtin e palëndshëm dhe të përjetshëm. Të dyja këto përplaset mes njëra tjetrës, që nuk ishin për një kohë të shkurtër, flasin për një periudhë të paktën tre shekullore, krijuan koncepte të ndryshme mes perceptimit të erosit. Erosi në fetë para kristiane, por dhe në fenë e krishterë dhe atyre që patë ndikim e fenë e krishterë, diferencojt vetëm në formën e perceptimit të ti. Erosi në të gjitha fetë perceptojt si diçka e shenjtë, si diçka e cila nuk kërkon vetëm le themi shprehin biologjike të një akti njerëzor, po përfshin të gjithë që një njeriu si një etër. Dhe kësisoj të gjitha fetë, por edhe strukturat shtetërore politike janë përpjekur që ta kontrollojnë erosin. Dhe në këtë pikë, diferencimi është se si e konceptojnë të shenjtën paganët dhe si e konceptojnë të shenjtën të krishterët. Feja e krishterë dhe neoplatonizmi gjetën disa pikat përbashkëta, kur edhe u bashkuan më pas. Neoplatonizmi dhe krishterimi pranojnë bashkimin e mishtores me shpirtërore. Kështu edhe çdo gjë e krijuar është e bashkuar, edhe natyra erotike. Por krishterimi e çoi më te natyrën erotike duke u përpjekur që ajo të merrte formën e një përsosjeje ekspresive shpirtërore. Dhe këto gjërat pastaj me kalimin e kohës nga shumë përzierje të elementeve të tjerë arritën që në shekullin e 6 ku kemi edhe hartimin dhe temi të epigrameve erotike, hartimin kulmor, apo përfundimtar të tyre, krijuan atë që sot e quajmë fizionomia e civilizimit bizantin. Kultura të ndryshme, dhe sigurisht ato helenoromake, të ndërthurura me elementin e parimeve të krishtera, në një fizionomi e cila u quajmë civilizim bizantin. Sokol, pse hyre kësaj rrugë? Pra si që thamë, filloj me Safon? Filloj me Safon, ishte një propozim nga botusja Rita Petro, e kishte një variant Safos në anglisht, e kishte pëlqyer, dhe donde ta kishte në Shqip. E gërmova pak, varianti anglisht e kishte ajo, kishte edhe tekstin original për ball, bërat sa kërkime, fatmirësisht librat edhe gjenden online, së të mos klasikët gjenden online, janë pajisur me shënimet, pajisur me kritika, tekste kritike, ka botime që nga 1600-ta deri në vitet e fundit. Kështu mora përsipër ta bëj sepse ka jashtëzakonisht referenca dhe është një libër i cili përmendet jashtëzakonisht shumë herë dhe në të njëjtën kohë teksa vazhdojmë të flasim, vazhdon edhe teksa edhe un kur punoja apo edhe tani që flasim. Informacionet historike, arkeologjike, tekstore që kemi për Safon vazhdojnë shtohen, sikundër dhe për autorë të tjerë të periudhës paraklasike, klasike, antikitetit vonë e kështu me radhë. Dhe vura re që shumë pjesë të perceptimit mbi Safon, ose mbi paragjykimet që i atribohen Safos, kanë filluar të ndryshojnë me kalimin e kohës. Njërë nga paragjykimet është që Safoja i këndon dashurisë lesbike. Po. Janë nivele të ndryshme leximi. Në një nivel leximi po kemi dashuri lesbike. Në një nivel tjetër kemi pikërisht këtë që kjo lidhet me epigramin që sapo lexuat. Bukuria pa hire nuk na josh dhe është një grep bosh, grep pa karrem. Pikërisht këtyre hireve u këndon Safoja. Pse? Sepse në shekullin e 7-6 në kohën kur jeton Safoja. Poeti është edhe poetesha, pavarësisht gjinisë, ka dhe një atribut tjetër, ka një lloj atributi në thonjza klerikal, ka një lloj atributi që i prin shoqërisë në zhvillimin e vet, jo vetëm intelektual, por edhe shpirtëror. E bukura
në konceptin e Sapfos, ose vajza e bukur ose hiret, janë ato të cilat janë në të njëjtën kohë dhe të dobishme. Kalokagathia është një term edhe paraklasik, edhe klasik, edhe i botës sotshme, e term edhe i estetikës, edhe i letërsisë kështu me radhë, edhe i filozofisë. E mira e dobishme është ajo e bukura të cilën ndjekim nga pas. Dhe ajo e mira e dobishme është vetëm marrëdhënia, në rastin e Sapfos, marrëdhënia që krijon njeriu me Cipritën, me Afroditën. Po. E lindur në Kipro, ndaj dhe është Ciprid, apo edhe me emërtime të tjera. Emërtimi më i përdorur tek epigramet, tek poezitë. Është Ciprida. Dhe ajo dashuri që mund të duket lesbike, në fakt është një dashuri që i drejtohet hyjnores. Edhe atëherë kur arrijm në mënyrë të përsosur të duam hyjnoren dhe të shkrihemi me hyjnoren, atëherë kemi arritur nivelin sipëror të dashurisë, e cila pushton edhe mendjen, edhe trupin. Dhe nga ana tjetër, Ciprida teksa kënaqet me këtë përkushtim edhe bekon njeriu me begati, qoftë në formë lëndore, qoftë në formë shpirtërore. Kjo është një çast shumë i përshtatshëm për atë që vjen më mbrapa dhe është krishterimi monoteist, sepse pikërisht këtë marrëdhënie të njeriu me hyjnoren e merr dhe e adopton në një variant tjetër. Nuk kemi më Afroditën apo perëndit paraklasike apo perëndit klasike, por kemi në këtë rast perëndin trinitare edhe e Krishtin që përfaqëson më shpesh edhe përmendet më shpesh. Pra është një, edhe vetë krishterimi ka një pjesë shumë interesante dhe letrare në mënyrën se si funksionon. Tash nuk ishin këto të gjitha. Ky predikimi nuk ishte arsyeja për kësyrë sa fond. Po, shkove shumë. Shkove shumë, por teksa ju riktheva leximit. Teksa fillova të lexoj dhe të hapem pak edhe në studime lidhur me Sapfon e kështu me radhë me letërsinë paraklasike dhe klasike, kuptova që në fillim ishte e dobishme për mua të merresha me Sapfon, sepse ishte një arsye për t'i ulur edhe për t'i futur ca leximeve, edhe ca studimeve krejt për veten time. E më pas këto u kthyen në leximet domosdoshme dobishme për përkthimin e Sapfos. Kështu që në fillim erdhi nxitja e Ritës, më mbrapa më kthye mua në dëshirë. E kuptoj. Edhe këtë përvojë. Po këtë doja të dija, domethënë që për te leximeve çka ka ngasmuar te ky, se po të mendosh që ke përkthyer një autor si Orwelli me vepra alegorike ose vepra të forta, qëndrim të qartë politik për totalitarizmat, ti vjen tek ky mëndafsh. Dhe kjo letërsi prej mëndafshi që po të thosha me vargjet e Sapfos, dashuria mendjen mashkundi, por si dushkun era ndërmale. Them të drejtën duke e rilexuar, e kam lexuar dy herë këtë libër, herën e dytë përjetimi ishte më i fortë se tek i pari. Dhe kam ndjerë që në vargjet e saj, farmin e vargjeve të saj, e kam gjetur tek ata që mund të konsiderojmë poetë të mdhenjë, dhe poetë të mdhenjë të shekullit të 20, të shekullit tonë. Pra ka diçka të trashëgushme prej ADN-s së kësaj poete që, më thënë, nuk e di, këtë ndjeva. Ose kjo atë... Më thënë, si diçka, unë diku e kam ndjerë këtë tingëllim, diku e kam lexuar edhe tek autorët modernë. Prandaj Sapfoja ekziston dhe lexohet ende dhe deri sot. Është pikërisht kjo e përvetshme e Sapfos, e cila e bën atë të përhershme edhe të pakohë. Madje e bën edhe bashkohore, pa çka se ndoshta jo moderne, e bën mirëfilli bashkohore. Bashkohore sepse u drejtohet, u referohet temave të cilat na flasin dhe ne sot me gjuhën tonë të sotme. Sigurisht që po të marrim anën leksikore, sintaksën e originalit, gjithë ato devijime që ka nga greqishtja klasike, jo devijime, po ato forma para të greqishtjes klasike, sa po e shumë e përveçme dhe vështirë pastaj për të kuptuar, por kur e përkthejmë, vetvetiu përkthimi nuk kupton edhe një lloj interpretimi. Edhe prandaj vjen edhe ndoshta është edhe një lloj ADN-je që e bardh dhe përkthysin në këtë rast, të cilën ADN të Sapfos për qëllit 20, të cilën më mbrapa nuk di se ku ndahet njëra nga tjetra. Realisht nuk besoj që mund ta thotë përkthysi këtë gjë. Vjen vetvetiu dhe shtrohen vargjet në këtë lloj forme. Dhe bashkë me motivin, hajde bëjmë një punë me Ritën, bashkë me motivin, unë dua të lexoj dhe dua të studioj, vjen dhe kjo gjëja. Pasi dehem vetë në fillim, më duket më së udhës që të dehet dhe të tjerët përmes një faqeve të një libri. Është një vështrim që na jep një tablo të plot të jetës së saj, poezisë së saj, të gjitha paragjykimet për të. Dhe aty kam ndeshur një lloj diskutimi për natyrën e Erosit. Pra Sokrati e quan Erosin sofist për të dalë gjithmonë tek natyra e Erosit dhe si ka evoluar perceptimi për këtë hyjni. Pra Sokrati e quan Erosin sofist, kurse Sapfoja e quan endës për rallash.
Është... I pari çmendet pas Fedonit për shkak të Erosit, kurse të dytës arsyeja i tronditet, por si dushkush që shkundet nga era e maleve, poezia shkurtër që lexuam. Po, kjo është pyetja që çfarë ndodh pastaj me perceptimin e Erosit tek autorët e përfshirë tek epigramat. Para shekullit të 4-të kemi periudhën paraklasike. Dhe arti i letërsisë në atë kohë fillon që me të paktën në mes dhe edhe në rastin e letërsisë antike greke. Fillojmë, kemi poezin epike me Omerin, kemi fillesat e tragedisë në cilat janë paqë epike, dhe kemi pastaj vargjet lirike që zhvillohet në fillim vargjet lirike të inkorporuara në tragedi dhe më mbrapa fillon i merë dhe Safoja dhe është nga autoret më të mira të vargjeve lirike bashkë me Alkeon, bashkohës i saj. Deri në këtë periudhë, deri në periudhën paraklasike, dhe deri në shekullin, plus minus shekullin e parë pas Krishtit, Erosi është i vendosur në letërsi në funksion të, në rastin e Omerit, në funksion të lavdërimit dhe të himnizimit të sundimtarit, të ati që, ose të ati që paguan poetin, ose të ati i cili është në një nivel shoqëror më të lartë se poeti dhe autori që shkruan. Edhe në rastin e Safos kemi çaste që përdoret Erosi si glorifikim i një autoriteti tjetër, mund tjetë hynia, por gjithsesi është një autoritet. Në rastin e epigrameve erotike, është çasti i parë që nga shekulli i dytë para Krishtit e mbrapa, është rasti i parë në rastin e epigrameve erotike kur Erosi është thjesht qëllimi i tekstit. Erosi është i prekshëm, në këtë kohë edhe tragjedia ka arritur dhe është bërë pak më realiste, pra nuk është më teorike filozofike, por është realiste, fillonte ngjarjet i përshkruan më me realizëm ose prajsa mund të quhet realizëm në atë periudhë. Erosi epigrame erotike është thjesht përvoja mishtore dhe emocionale, sigurisht fizikes, përvoja mes njerëzve. Fillon dhe kthehet në gjën e prekshme, nuk është më diçka në funksion të diçkaje tjetër, por është thjesht në funksion të përshkrimit të një marrëdhënie. Një përshkrim që mund të ketë nota liricizmi, romantizmi, mund ta konsideronim sot. Diku ka dhe element historik, ka element mitologjik dhe një dukuri tjetër ka jashtëzakonisht shumë ironi. Ironi dhe autoironi. Pra, ai dashuruari që e di që është po vepron si budalla dhe e quan veten budalla dhe nuk nguron ta bëj ose e quan dikë tjetër mos u bëj marr pas dashurisë, kështu me radhë mos u ergavit pas bishtalecave të bukur. Ruaj arsyen, mbaj mend. Të gjitha këto janë elementë që tregojnë se kemi të bëjmë me ndjesinë e njerëzve të gjallë dhe nuk kemi të bëjmë me poezi apo letërsi monumentale, të cilës gjithmonë duhet t'i afrohesh me një lup në dorë se e ke shumë larg dhe nuk i shkon dot. Këtu kemi një gjë krejt njerëzore. Është përshkrimi i asaj që është e përditshme në fakt njerëzore. A ka ekzistuar emërtimi erotika, ka qenë diçka rutinë për këtë autor? Sepse të them të drejtën, epigram erotik si cilësi mund e gjej vetëm në një nga epigramet. Pra kjo vedia që po shkruhet për Erosin. Sigurisht. Thjesht gjenin mënyra të ndryshme për të përçuar shprehimisht ndjenjat e tyre. Epigramet kishin prakticitetin sepse ishin vargje të shkurtra, vargje të përmbledhura, vargje të sakta, vargje që godisnin, vargje që nuk lodhnin dhe që shprehnin në mënyrë koncize një ndjenjë të fortë sensuale. Këtë e kishin shumë të ndërgjeshëm për këtë. Dhe termi Eros vjen nga greqishtja, që nga greqishtja e vjetër, që do thotë që është një term që përdori gjerësisht në botëkuptimin e atyre që shkruanin apo atyre që e shprehnin këtë ndjenjë nëpërmjet veprave të artit, sepse s'kemi vetëm latimin e fjalës, por kemi latimin edhe të monumenteve dhe statujave të jashtëzakonshme që e shprehin bukurinë e trupit njerëzor, ashtu si kundër e kemi edhe në periudhën bizantine. Thaj fjala Eros është një fjalë që jo vetëm është pjesë përbërëse e rëndësishme dhe e bukur jetës njërzorin të dyja këto epoka, nëse do marrën me antikitetin dhe mesjetën, por rrë gjithashtu edhe formë shprehimore që merë kuptimet të ndryshme si pas vëndeve, por edhe periudhave të historisë. Eros i ndryshon është ideologi, është veprim, është ndjenjë, është ideologi. Si pas ndikimeve të ndryshme ideologike, dhe mbi të gjitha rol parimor kanë pas fetë në këtë mes, dhe shumë më pak pushtetet politike, Erosi merrte dhe ngjyrimet ekspresive. Fjala bie në periudhën bizantine deri në shekullin e 9. Martesat, të cilat ishin një trajt për të disiplinuar, le të themi, ekspresivitetin erotik, nuk vareshin nga kisha, nuk ishin domosdoshmërisht. Sa politikisht korrekte the?
Ashtu? Për të disiplinuar ekspresivitetin erotik, okay. Ashtu më erdhi. Por varet nga shteti. Okay. Kurse më pas futet edhe në ingranazhet e kishës për të kaluar le të themi në ato dimensione që njohim. Kështu që Erosi nuk është i huaj, Erosi nuk është term që nuk ndeshet në literaturë, ndoshta nuk ndeshet me fjalën erotike, por Erosi ka një kuptim të disa fisht në gjuhën greke. Nuk është vetëm e marrëdhënia seksuale, por është çdo, është si ta themu si një dritare sensuale e historive erotike. Erosi. Domethënë çdo ndjesi që buron nga shpirti për të bukurën, dhe nga e bukura, dhe që ndërthurë dhe mplekse. Këndshë mes tyre, është Eros. Rufin, dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me njeri unë, si kundër dhe Sokoli përmendi. Është në disa dimensione, ka të bëjë me hynoren. Kemi dhe Eros hynor, që lidhe dashuria që shprek njeriu për hynoren. Dhe që ka të njëjtën forcë emocionale, si kundër edhe Sapfoja e ka në shumë nga vargjet e saj. Rufini është një nga autorët më proliks, të themi, të epigrameve. Dhe ai për takimet me grat shkruan me hiret e Cipridës, meshkujt singopen, vajzës i kthejnë shpinën e s'flasin më me të. Pas seksit vajzat ndoten, të qashtra s'janë më. Nga të pakta që e ke përkthyer dhe me rimë. Në original nuk ka rimë dhe nuk ka metër, pra ka ritmin e brendshëm, por atë ritmin që ka thjesht greqishtja dhe harmonia e zanoreve të theksuara dhe të patheksuara, edhe ka një lloj ritmi, gjithsesi, por nuk ka rim dhe nuk ka metër. Ishin disa prej epigrameve që vinin vetvetiu, dilnin vet në rim dhe metër, kështu që aty ku ka rim është thjesht e imja, nuk është origjinali. Mua ajo që më pëlqen në këtë perceptim ose në këtë shpalosje të gamës së Erosit tek epigramet është konkretësia, jo në kuptimin e përshkrimit, po në kuptimin e përvojës, pra Erosin mund ta përjetosh edhe si diçka shumë shpirtërore, edhe si diçka që drithëron trupin, po edhe si diçka që vajzat i ndot, pra si thuhet këtu, pra është e gjitha një përvojë njerëzore që varet jo vetëm nga kimia e trupit, edhe nga ata që e përjetojnë, domethënë, të ndjejnë këtë përvojë. Kjo është potenciali i epigramit, brisi gjinë letrare. Tek epigramit janë vargje shkurtra ku shohim të gjitha ngjarjet e jetës njerëzore. Shikojmë që nga vrulli e pshorinor deri tek le të themi nostalgjitë e moshës së shkuar. Që nga flokët e thinjura që dëshirojnë dhe për të përjetojnë diçka që kanë humbur. Edhe këto fundit më pëlqejnë më shumë. Po, dhe janë aty. Epigramet për moshën e shtyrë janë shumë karakteristike. Janë mrekullueshme sepse kanë brenda edhe një frikë për vdekje, një frikë për pleqërinë. Dhe ky libri 5 i antologjisë palatine epigramet erotike është një nga të rrallat herë ose ndoshta e vetmja herë kur autorët i referohen te dashurisë erotike që kanë njerëz në një moshë që supozohet se nuk janë se ka marrë fund, nuk kanë prirje për të marrë me këto lodra rinore. Diku në një rast jepet dhe mosha njerëz prej grave cilës si kushtohet një nga epigramet është 60 vjeç dhe sot je ende sikur ke qenë 25. Mund të ketë qenë, por ndoshta edhe ai që këndon e shikon ashtu, po gjithsesi do thotë që njerëzit jetojnë edhe jetojnë plotësisht, edhe fizikisht, edhe emocionalisht. Për të përmbyllur këtë se sa multidimensionale është bota e epigrameve, lejon të lexoj vetëm një pasazh të shkurtër që mos humbas diçka. Në epigramet erotike bëhen bashkë luftat e brendshme dhe gritjet civile, mitet dhe legjendat, traditat dhe ëndrat, bindjet fetare dhe ato morale, idet politike dhe sociale, perceptimet për të bukurën, për dashurinë, për artin, për ballin, luftë filozofët cinik, murgjit e Bizantit, luftëtarët dhe endëset e qyteteve, gratë modeste dhe heterat, kurtizanit, që është një term shumë i posaçëm, magjistranët e pasur dhe lypsit, gostarët dhe asketet e shkretëtirës, filozofët dhe oratorët, generalet dhe ushtarët, poetët dhe artistët, gjuetarët e pyjeve dhe fermerët, falltarët dhe astrologët, tiranët dhe udhëheqësit popullor, zotrinë dhe sklevrit. Gjithë spektri jetës njerëzore. Dhe çfarë do lloj kategoria apo shtresë sociale. Prandaj epigramet kanë forcë shumë të madhe kur i lexon. Nuk janë poezi apo poema të gjata, janë esenca të goditura bukur me pak fjalë. Kush janë këta që shkruajnë? Në fakt, dy... Sokoli ka përgatitur biografinë, shkurtimisht të secilit prej autorëve. Për ata që egzistojnë, Dy, unë do të them kush janë ata që shkruajnë. Sepse ka mes tyre
ka fate shumë interesant, pra që janë marrë me shkrimin e epigrameve dhe më pas i kanë hyrë një jetë shumë të devotshme prej të krishterit. Unë do them kush janë ata që i përmblodhën, i vlerësojnë dhe i përmblodhën epigrame. Mm-hmm. Dhe autorët epigrame janë të shumë të numër. Është janë dy kryesorët që janë edhe autor epigramesh, është Pavel Silenciari, i cili ishte një zyrtar i oborit perandorak bizantin, dhe është mjaft i njohur edhe për një vepër tjetër, që pak e njohim tu, është për përshkrimin e parë të madhështisë konstruktuale të kishës katedrale të Shën Sofisë. Është i pari që e përshkruar në mënyrë breslense. Ky është një nga, le të themi, autorët të cilët është pjesë edhe hartuese, por edhe krijuese e disa epigrameve mjaft të bukur. Dhe dyti është Agathia. Agathia ishte një tjetër ditunar i kohës, i cili merre me artin dhe letërsinë dhe ishin të dy njerëz të letrave të kancelarisë bizantine. Çfarë bën këta? Ta fillojnë dhe rrëmojnë në periudhën, se shumë e rëndësishme të kuptojmë dhe pse këta dhe pse në këtë periudhë bë hartimi i parë i antologjisë. Në periudhën e Justinianit kemi përfundimin e të gjithë kokçarjes së përplasjes së pagarnizmit me krishterimin. Të botës antike, të vjetë antikitetit, botës së vjetër me botën e re me fillimin të mesjetës. Dhe tashmë të gjitha kontradiktat janë sheshuar, erotizmi dhe krishterimi kanë gjetë gjuhën e përbashkët. Perandoria bizantine arrin kulmin e fuqisë me Justinianin e Madh dhe fillon dhe shpërshfaqet periudha e parë e kulmimit dhe lulëzimit kulturor bizantin. Dhe në këtë periudhë, këta të dy gërmojnë arkivat, rrëmojnë kodiket e vjetë, përpiqen të gjejnë çfarë do lloj elementi që lidhet dhe i përshtatet kësaj lloj shpërthimi kulturor dhe krijojnë këtë antologji, e cila në fakt mbetet e heshtur deri në shekullin e 19. Dhe atëherë rikrijohet. Shumë interesante rruga që ka bërë për të ardhur deri në fund. Po pse në shekullin e 10? Sepse në shekullin e 10 kemi periudhën e dytë të shpërthimit kulturor bizantin, i cili i merr të gjitha frymëzimet në antikitetin helen. E merr antikitetin helen e sjell në shekullin e 10 dhe atje shpërthen letërsia. Dhe jo vetëm epigramet është një nga zhanrat shumë të bukur, nuk është krijim i shekullit 10, por është një shprehje e gjithë botës kulturore të shekullit të 10. Dhe e kemi në këtë periudhë. Më shumë për të përmendur edhe kontributin e disa përkthyesve, latinistëve, siç ishte Henrik Lacaj, që na ka sjell epigramet e Marcialit. A nuk e di cili vit është ky, por po, 1979. Është një libër i mrekullueshëm. Shumë i drejtë për drejtë, domethënë nuk ka atë shtresëzim që kanë epigramet erotike, është shumë i drejtë për drejtë, sarkastik. Shumë sarkastik dhe me shumë humor. Me shumë humor. Nuk ka atë solemnitetin e poezive erotike. A ka qenë Lacaj ose kjo literatur Sokol një pikë referencë? E dija që Lacaj ka përkthyer nga latinishtja, por nuk e dija që ka përkthyer Marcialin për shumë. Mm-hmm. Do më kishte qenë i dobishëm ta kisha lexuar përpara, por kur përktheja epigramet ose Sapfon, jo, nuk e kam shfletuar këtë libër. Madje, falenderoj që ma vure në vëmendje, ndonë se me vonesë, por të paktën aq sa munda, që lexova dhe unë prej fletëve të tij, është një pash në fillim që korespondojnë epigramet erotike ose epigramet e kësaj periudhe në cilën ka jetuar dhe Marciali, korespondojnë me ato të epigramet në greqisht, që do thotë që kemi një pax romana ose një pax helenika, varet si e shohim, kemi një qytetërim i cili, ose dy pjesë, dy polet e një qytetërimi të cilët komunikojnë njëri me tjetrin. Arsimi dhe qarkullimi i arsimit dhe i mësuesve dhe i teksteve është thelbi dhe baza, e më mbrapa deri diku ajo paqja politike dhe ushtarake, aq kohë sa njerëzit kanë paqe mes tyre, kanë mundësinë që të ulen edhe të shkruajnë vepra letrare. Ndoshta jo begati, por paqe. Po shihja programin e letërsisë që studentët ndjekin në vitin e parë, bëjnë letërsinë antike. Fakultet. Po, greko-romake dhe antologjia palatine ishte sugjeroi në literaturë, po ishte një përkthim italian. Pra, ky është rasti për edhe për t'ju thënë studentëve që një pjesë e kësaj antologjie së madhe, pra,
ka ardhur libri 5, pikërisht libri 5 ka ardhur në gjuhën shqipe. Dhe ti Andi e sugjerove thej që po një tregoj një sërish. Është e nevojshme të hy si literaturë? Është shumë e nevojshme. Sepse do të shkëputemi nga historia politike vetëm, ku trajtojmë perandori apo edhe periudhat e tjera historike. Në fakt, kur Sokoli filloi të përkthente epigramet erotike, nuk e dija, ma kishte mbajtur të fshehur. Dhe në një moment, siç darkojmë her pas here, dundur dhe shpesh, në shije në ngrohtë një vere të mirë, po diskutonin për çështje që kanë interes përbashkët, dhe atëherë po më thoshte që po përkthente këtë. Dhe i thash, para thënien do ta bëj unë dhe mori fund. Dhe këtë e thash sepse më njëherë kuptova rëndësinë e madhe që ka ky libër edhe për studentët tanë. Kur neve zakonisht trajtojmë historinë e perandolisë bizantine, dhe përflasë për të me që nëse epigramit erotike janë pjesë e letërsisë dhe civilizimit bizantin, ne trajtojmë kryesisht luftrat, perandorët, ngjarjet e mëdha që kanë lënë ndikim në rrugtimin e tablon e madhe e njerëzimit, makrohistorinë. Dhe perandoria bizantine ishte perandori mbi 1000 vjeçare që përnisi mesën në fakt nuk të drejtë shumë kohë të hysh në mikrohistori. E me gjitha ta, ajo që mbetet gjithmonë një vakum i papërmbushur, është mikrohistoria dhe gjithë ndjenjat se si makrohistoria ka ndikuar në formësimin e mënyrës e kulturës njerëzore, mënyrës të jetuarit. Dhe epigramit dhe për letërsin në periudhën e mesjetës flasim shumë pak. Në mos kemi asfare vepra të përkthyera, por flasim edhe shumë pak. Kështu që përkthimi e varë erdhja në Shqipë epigrameve... Po, pas ribotimi i këtyre nuk është bërë, se janë poet latin që janë botuar që nga Najm Frashëri dhe nuk janë ribotuar më. Dhe në qoftë se, le të themi, autorët mesjetarë latin janë më të njohur, ato bizantin, pra ato të botës kulturës lindore, pjesë cilës ishim dhe ne, në realitetin tonë janë pothuajse të panjohur fare. Dhe kur arsjeda në Shqipë e epigrameve erotike, sigurisht që është një risi që duhet përlëvduar, sepse do të filloj dhe do të futet brënda kontekstit të trajtimit të letërsis. Ta asaj gjinie në përmjet së cilës neve dalojmë jetën e përditshme të njerëzve. Mënyrës si shpreheshin, si jetonin, si ndërvepronin, në një kontekst makrohistorik. Është ajo që na mungon, flasim për makrohistorinë, por nuk arrim të kuptojmë njeriu në vërtetë. Dhe prandaj edhe hyrjen e mora për sipër, sepse doja që të ishte një hyrje e denjë për përkthimin dhe të mundej të ishte e fshurëzueshme edhe nga studentët. Kujt i drejtohen? Cilat? Epigramet. Kujt? Pra, Hetera. Hetera është subjekti kryesor. Për mua epigramet i drejtohen atij që i shkruan, që i krijon. Është një breg e brendshme, një dështimi të një dëshire të madhe, apo është një kënaqësi e thekshme e arritjes së përmbushjes së një dëshire të madhe. Heterat që luajnë shumë në epigramet erotike, është një realitet bizantin. Dhe është një realitet ashtu si kundër dhe agapitet, ashtu si kundër edhe prostitutat, se ndryshojnë heterat nga prostitutat, që janë realiteti perandorisë bizantine. Shumë do të thotë si është e mundur, si kisha në Bizant lejon të këto gjëra. Është e mundur sepse shoqëria bizantine ka qenë shumë fleksibël. Madje edhe legjislacioni bizantin ka qenë shumë tolerant. Nuk dënonte asnjëherë prostitutat, por dënonte tutorët dhe shfrytëzuesit e tyre. Gjithmonë përpiqej që të zbuste frikimin e fortë ndërmjet dënimit ekstrem dhe nevojës sociale. Prandaj them që gjithmonë Bizanti nuk ka qenë gjithë. Cili perandori ishte ai që rregulloi dhe me ligj bëhet fjalë për Leonin e 6. Jetën e dashurisë së njerëzve. Po, bëhet fjalë për Leonin e 6, se zakonisht kur flasim për heterat, kur flasim për kurtizane, gjithmonë na shkon mendja tek pjesë marginalizuar e popullsisë, atyre që janë të një niveli një shtrese, le të themi, të papërfillshme për aristokracinë e vlerave sublime. Jo, në perandorinë bizantine, shturja, le të themi, ose nuk do ta them shturja, por do ta them shpërthimi i ndjenjave erotike, ka prekur edhe skajt më të lartë të hierarkisë perandorake. Pra, Justiniani, me pak fjalë, u martua me një të tillë. Po sigurisht. Me Teodorën. Dhe jo me një të tillë, po ishte një revolucion që nuk u pranua asnjëherë. Nga të gjitha rangjet e tjera sociale dhe perandorake. Por Justiniani ishte ai që ishte dhe bëri realitet dhe nuk pyeti. Por nuk u pranua si revolucion që një kurtizane cirku, e cila... Si që ishte Teodora. Si që ishte Teodora,
një grua shumë energjike, jashtëzakonisht e zgjuar, shumë vizionare, shumë herë në politikën e perandorisë edhe më vizionare se Justiniani. Ishte ajo që mbajti në fronin Justinianin kur ai në një periudhë shumë të vështirë donte ta ratisë dhe ta braktisë fronin. E megjithatë ajo vinte nga një shtresë, le të themi, e tillë e shpërfillur e shoqërisë asaj kohe. Një kurtizane e cila i jepte veten me të gjithë njerëzit që kishte dëshirë të ndante pasionin e saj, e cila, pavarësisht të gjitha gjërave, arriti dhe shkoi deri në pikën më të lartë të hierarkisë politike të perandorisë bizantine. Aktore, o? Edhe aktore? Shiko, edhe s'është e vetmja, madje Prokopi, Mistreci, në thonjza, sepse mbante dy kronika, atë zyrtare, ku e lëvdonte Justinianin për të gjitha arritjet e madhështore të tij, dhe atë të fshehtë në Mjastëk, kur sa herë nevrikose apo i natos me Justinianin, i regjistronte gjithë pabërat e Theodorës. Dhe ai madje na thotë që nuk ishte Justiniani vetëm rasti vetëm që përhundësh nga pasioni kape prej Theodorës, po ishte generali i tij Belisari, gruaja e të cilit për ta joshur dhe manipuluar, thot Prokopi përdorte instiktin bazë. Sokol, ti si do ta përshkruaje gjithmonë në linjat edhe në frymën e epigrameve heterën, nëse do skicoje një portret të saj, përveç atyre cilësive të dhëna qartë dhe bruto, pra një grua e dhënë pas arit, pas pasuris, një grua që nuk e ka për problem t'ja përplas derën në fytyrë. Këtë po lexoja. Një grua që e ka bërë erosi profesion. Shtuare, këtë po lexoja një epigram të Rufinit që ja kushton Rodhopit, e cila është heter. Këtu përmendet, do lexoj epigramin dhe këtu përmendet një në një çast përmendet një kuror që i varr në port. Tradita e mëtojnësve të heterave ishte që i varrin një kuror në port dhe nëse ajo e pranonte kurorën do të thotë që kishte pranuar dhe kalonin ca kohë apo natën. Hiret ja lartojnë mendjen në Rodhopit. Sa eri jap një tunë gjatë jeta me vetullet të ngrysur o makthen. E në i varsha kurora në port, e zëmruar me thembra i shkel. O rudha, o pleqëri e pa mëshirshme, e janë i shpejt dhe ngutoni, Rodhopin zbuteni për mua. Me gjas Rodhopi ishte ere e bukur, nuk pranon të Rufinin t'i afroj, dhe ndoshta Rufini shpreson se kur të mos jetë më ere dhe bukur, Rodhopi do ndryshoj mendje. Pra, kemi rastin pikërisht eterës që nuk është se bindet edhe afrohet me cilindo person, por kemi edhe një tjetër variant, Antipatri i Selanikut. Antipatri i Selanikut madje ishte konsul, pra nuk ishim çfarë përmendëm pak më parë. Nga profesionet, por kujt i përkiste? Intelektual, dikush është edhe kambist, e themi në gjuhën e sotme, arkëmbyes. Pra kishte një zyrë shkëmbimi parash, por ishte intelektual gjithsesi, një kambist me shkollë. Antipatri i Selanikut, që ishte konsul në Selanik, i këndon një epigram e terës, e cila quhej Europë, duhet të kujtojmë pak mitin e Europës, i Zeusi shkon dhe e vjedh, me një dhëramie sundon në Europën e Athinës, pa frikë as pak, pa vështirësi. Do gjej shtratin gati edhe zjarr në dimër, e kotë që u bërë dem, Zeusi dashur. Këtu lëvizin imazhet e heterës, ajo që ka disa kritere, disa kushte, dhe ajo e cila thjesht mjafton të kesh diçka në dorë në këmbim të kërkesave fizike dhe gjithçka ndodh. Para se të kalojmë në një lloj tjetër, erosi dhe dashurie që propozojnë epigramet, dua të ripak tek ato lloj epigrame që i këndojnë erosit në pleqëri, sepse janë jo pak dhe them të drejtën, mua më pëlqejnë shumë. Ja, për shembull, Agathias Skolastiku. Ajo që dikur veten e mbante lart prej bukurisë dhe iste me hapin e patundur duke tundur gërshetat, ajo që luante dhe tallej me dëshirën time, ja ku është. Fytyrën ja hapën brazda rudhat. Hiret ju vdirën. Gjinjt i varen, vetullat ju shembën, vështrimi ju shua, kurse prej buzëve belbëzon fjalë pleqërie. Flokët e bardh i quaj gjykatë e dëshirës, pasi gjykatës së drejtë janë, shfaqen më parë te mokrenarët.
Në fakt nuk është aq afeksioni mes çiftit sesa Zirinati. Tek... Zirinati, bravo. Ose se si e shikon të plakur e të rrëgjuar objektin, subjektin e dëshirës. E gjitha unë atë që ka afeksionin brenda, është Filodemi i këndon një hetere që quhet Harito. 60 vite i ka mbyllur tashmë Harito, ja, por në qafë ende i valvitën flokët e zinj. Në krahërori i lartohen si prej mermeri ikonet e gjinjve të lirë, që kur gjimbajtësja si sklavëroi. Lëkura parudha ngjanë si kullon ambrozi, e mira hire vezullojnë prej kurmit të saj. O dashnor që dëshira ju kaplon, mos u largoni, 10 vitet e Haritos t'i haroni. Kjo ishte 60 vjeçarja e cila nuk ka dëshar. Ja një tjetër nga Pavel Silenciari, andje ke ti radhën pastaj. Vazhdoni. Rrudhat e tua zgjedh, Filina, para një mështisë së rinisë së parë. Mollët e tua të rreshkura dëshiroj të ngërthej në pëllëmb, të mbaj peshën e tyre, jo gjinë të ngjeshur të ndonjë vajze. Vjeshta jote është më e shëndritshme, se pranvera e një tjetre, dimër ytë është më i nxehtë se vera e cilës do tjetre. Shumë për. Cila vajzë nuk të donde ti këndoheshin të tila vargje. Nëse nuk e ke gjetur akoma ato që do të lexosh aty? E kam gjetur. Okay. Apo është kjo që sa po lexova me Agathia Skolastiku, se ka disa kë. Po. Nuk e di nëse është kjo, për çfarë, nëse lexova apo jo, por me litën shtat hedhurën. Jo, nuk e lexova. Nuk e lexova. Atëre. Me litën si këndohet disa herë, po, sa diu tek epigrame. Njërë me Lisa, njërë me Lita. Dhe është dhe Agathia se e trajton shumë shpesh, duket që ka qenë një plagë pambyllur për të. Melita shtat hedhur, ndonë se në zgjip të pleqeris, e ndë si ka hubur hirit e vajzëris, të shëndrit shumë pe kafetyrën, s'kan haruar të ajo shënsyt, e ndonë se degata në që pala si ka pak, fladin vajzëror se ka humbur as pak, që ka më thotë se vitet natyren se mposhtin kur. Duhet dhuruar kjo libër. Se ndoshta vërtet i ndihmon njerëzit për një perceptim më human në fund-fundi. Të dashurisë dhe jo si pas perceptimeve të sotshme që ikin, vinë, që zvënsojnë diçka, që ka qënë e qëndrushme, dhe më thëmë, për sheku i Merani. Kur përmëndët pak më parë që si është e mundur, ose gjetat e epigrami diska shkëndia që i shot autorët e më dhe i bashkohorë, do të tha që pikërish kjo është arsye pse. Epigramet i flasin disa vlerët që janë diakronike. Dhe autorët më dhe që shprehin djenja të tila, apo cilësi dhe veti të tila, ka pasur për gjatë gjithë shtratit të historisë e letërsisë. Sepse është nevoja e natyrës njëzore për të shkruar dhe për të shprehur. Dhe epigramet ka këtë lojë, le themi, vetie, të cilat vazhdimisht e shprehin në mënyrë thelpsore këtë gjë. Dhe janë të duhura dhe të këshillueshme për të dhuruar, si kundër e përmendët. Jo vetëm në persona që merren me zhanrin e caktuar nga ana profesionale apo studimore dhe duhet të trajtuar si një bashkëbisedim për gjëra të përbashkëta të preokupimit ndjesor që ndahen në botë dhe në kohë me njerëz të ndryshëm. Platoni ka dy epigrame këtu dhe njëri më duket i pamëshirë shumë fare që ka të bëjë pikërisht me ato që po diskutonim me Erosin në një moshë të shtyrë ose me atë që gjithmonë dashurinë edhe Erosin e shoqëron një lloj frike nga vdekja. Ka një bashkëjetesë të vdekjes tek dashuria. Moll jam, ai që të dashuron te ti më hodhi, por mos nguro kësan thipi, ti dhe unë do të kalbemi një ditë. Madje ka shumë epigrame të cilat e himnizojnë dashurinë duke shtyrë personazhet apo protagonistët që mos ta kursejnë atë për diçka e cila do të shteret dhe do të prishen. Por është një gjë e cila duhet vlerësuar dhe konsumuar në kohën e duhur. Dhe këto janë gjithmonë dimensionet dhe këtu është dhe problemi i asaj që thamë në histori përplasen, ndërmjet të asaj që ndjenjave njerëzore dhe dëshirave dhe nevojave të tyre dhe me kanalizimin drejt një etike morale caktuar. Të mos e shpenzoj, të mos e shpërdoroj atë që është rezerva gjithmonë Erosit aty tek njeriu, tek ne. Më kujton një bisedë me Coppola-n, regjisorin e madh amerikan, ishte në Durrës në festivalin e filmit dhe e shoqëronte ajo shoqja. Bashkëshortja e tij e përjetshme, domethënë vazhdojnë të jenë bashkë, kanë
50-60 vite bashk dhe papritur bëri një lloj krahasimi, domethënë të erosit të dashurisë dhe të seksualitetit. Ju mendoni tha që seksi erosi është diçka që duhet konsumuar sa njeriu është i ri, por ju nuk e dini që ai gjithmonë të befason dhe ai është gjithmonë aty, mund të jetë i fjetur për një farë kohë, po ai është gjithmonë me ne, domethënë, edhe në pleqëri, varet se si njeriu e përdor këtë energji që e ka brenda vetes. Më shpëton tani një epigram bile po e lexonin pak më parë me Sokolin teksa po pinin kafen para se të vinin këto, që flet pikërisht për të. Erosi nuk është një thjesht një përshtjellim erotik trupor. Erosi është një ndjenjë e cila e përfshin dhe këtë akt brenda tij. Por erosi është ajo që e shoqëron njeriu kur dashurohet. Ti nuk dashurohesh vetëm me tërheqjen fizike të një pasioni të rrëmbyer momentan. Por ti dashurohesh, epigrami thotë, dashuria më e fortë nuk është ajo që të lidh me një grua të bukur dhe joshëse, por ajo që të lidh me një grua të shëmtuar dhe jo fort të bukur, sepse atë ti dashurohesh me shpirtin, dashurinë e cila mbetet e përjetshme. Hapa dhe më mbeti syri tek një epigram i Asklepiadit të Samosit, ja drejton një të virgjër e cila nuk pranon të bjerë me të, të jepet me të. Dhe sot, virgjërinë vajzë e ruan. E përse, në had, kur të vish dashuris do të gjesh, shio sa je gjallë gazet e cipridës, se kocka dhe hi pas akerondit do të kesh. Gjitha këto epigrame, sa do që mund të duken edhe ftesa ndonjëherë të çuditshme, edhe ftesa për lapërdhi, apo për ekses edhe për ekstrem, për cilin do nga ekstremet, në thelb kanë një mesazh shumë të thjeshtë edhe që është gjithmonë edhe përsëritet në çfarëdo lloj forme artistike, ose në pjesë më të madhe të formave artistike, dhe është dominante në periudhën klasike. Memento mori. Kujto vdekjen, jemi të përkohshëm, kemi një jetë cilës nuk i dim fundin, mund t'jetë edhe i beftë, i papritur edhe i pakohë. Gjithsesi, për sa kohë jemi gjallë dhe marim frym, në fillim jetojmë edhe përmbushim edhe nevojat fizike dhe nevojat shpirtërore, në fillimin ato fizike, më pas vin ato shpirtërore, por duhet të mos harojmë të jetojmë jo vetëm duke e kaluar jetën në një nivel moral edhe duke patur gjithmonë prirjen për të udhëhequr pas parimeve që na largojnë nga përmasa lëndore. Jemi edhe njerëz lëndor, edhe shpirtëror, edhe lëndor. Asgjë nuk duhet lënë pa provuar, shijuar secili sipas shijes tij. Ka një formë për ta përcjell balancën në këtë punë sipas Rufinit. Epigramin gjashëm e quan ai, grua e shtake mos përqafo, as fort të ngjallur, të mesmen zgjidh mes këtyre të dyjave, njërës i mungon mishi mbi eshtra, tjetra e ka me tepri. As mungesën mos zgjidh, as teprin. A dhe një Agathia Skolastiku, në fatë këta hartuesit antologjive fusin shumë dhe të tyret përnda. Dhe krimet e tyre. Ky ka një këshill për të dashuruarit. Dhe është pikërisht ekuilibri që sa po that për një formë tjetër dhe pikë vështrim. Kur dashuron, mos e lejo zemrën të ta përthyej gjurin dhe të përkulesh me përgjërata. Por me përmbajtje shfaqin ndjenjat. Vetullën gjithmonë mbaj të ngritur lart, por hundën mos e mbaj përpjet. Indiferente si dhe ngrat ndaj mendim më dhënjve. Dhe tallen me ata që me lutje përgjërohen. Dashnori shkëlqyer dhe është ai që bën bashkë krenarinë dhe mbëlsinë, të dyja në një kup. Dashuria homoseksuale, më thënë ka një tjetër adresë të epigrameve në drejtim të seksit të njëjtë, më thënë ka autorë të cilët e refuzojnë këtë gjë, pra zgjedhin gruan mbi të gjitha, dhe ka të tjerë që zgjedhin këtë lojë, nuk janë shumë, janë të ralla, me gjitha të, në këtë drejtim, çfarë ka për të saktësuar? Është pikërisht konteksti i kohës. Dashuria e së njëjtë gjini, apo dashuria në mosha të ndryshme, në periudhën e paganizmit ka qenë pjesë e ceremonive sakramentale pagane. Dhe ka qenë diçka e cila pranoja apo refuzoi nga shoqëria, por nuk ishte diçka e huaj për shoqërinë. Kurse në periudhën e shekullit e 6, ku flasim, ku kanë jetuar edhe hartuesit, tashmë krishterimi
është konsoliduar vlera dhe parimet e ti mbi disiplinimin e erosit dhe seksualitetit, kanë marrë udhë. Dhe njerëzit gjithmonë shprehen edhe në këtë aspekt duke ju larguar homoseksualitetit. Dhe Agathiasi, me lagrimë, thot pikërisht këtë gjë. Është një epigram që titullohet kundër degenerimit të rinis. Dhe shkruan, burë që shkon pas djemve si janë. O Eros, se që mbëlsi ka të kalorosh një burë, teksa vetëm jep e gjë preti smerë. Një rador lanë tjetërën, thonë, ndaj me grua dua të bje në shtratë. Kofshës të shatore të meshkujve, largë me e qofshin. Është një mënyrë për të shprehur, le të themi, refuzimin ndaj një realiteti i cili, nëse do të shkruhej, le të themi, 3-4 shekuj për para, s'do të bënda asnjë lloj çudie. Kurse tashmë, në këtë kontekst politiko-fetar që ka Bizantin në shekullin e 6, njerëzit përpiqen që nëpërmjet shprehjeve të tilla lavdërojnë marrëdhënien seksualitetin ndërgjinor dhe erosit, por i largohen, le të themi, atyre shprehjeve të tij, të cilat tashmë për kohën janë, le të themi, të pafavorshme dhe të papranueshme. Vetëm këtu dështoj një element tjetër, me lagri që ka autori këtij epigrami, me lagri Gadarës, zona e Palestinës, ka jetuar në shekullin e 2 para Krishtit. Dhe jemi në periudhën helenistike ku është edhe pjesë e ca traditave të kohës, homoseksualiteti. Dhe qasi që largohet prej kofshëve leshatore, do të thotë që i ka provuar. Ja, nuk ka sigurisht. Do të thotë që këtu ka provuar një priri dhe tani kalon një priri tjetër. Dhe me lagrë është pikërisht shekullit të dytë. Por çfarë bën Agathiasi? E merr dhe e vë këtu për shekullin e 6 si shembull, e përzjedh. Dhe epigramet erotike janë antologji, janë përzjedhje, nuk janë gjitha epigramet erotike të periudhës helenistike dhe më pas. Janë përzjedhje, dhe ai përzjedh ato që fort i binden. Kjo lloj letërsie na vjen që nga shekulli i 6 para Krishtit deri në shekullin e 19. Jo, kjo shekulli i 2 deri në shekullin e 6 janë të gjitha epigramet janë krijuar në periudhën nga shekulli 2 deri në shekullin e 6. 2 para, 6 pas. Dhe në shekullin e 9 rihartohet e gjithë epigrama, bëhet disa antologji. Madje mendoj që kjo është një rishkrim i antologjisë Kefalasit. Ishte një tjetër antolog ku disa vite më përpara ndërmori një antologji të epigrameve erotike. Në shekullin e 9, kohë më pas pastaj, 19, krijohet ky epigram në një dorëshkrim i cili ka një histori të jashtëzakonshme, prandaj quhet dhe antologjia palatine. Është një dorëshkrim i cili u largua nga Konstantinopoja, Nikodit, në vitin 1420. Pak përpara se të pushtojë Konstantinopoja nga Osmanët. Është periudha ku kemi një emigrim masiv të gjithë dietarëve dhe intelektualëve të perandorisë bizantine nga Konstantinopoja drejt Perëndimit. Përfundon pas peripecive të ndryshme në bibliotekën e Heidelbergut, në prandaj quhet Biblioteka Palatina, nga ka marr edhe emrin, dhe atje zbulohet në vitin 1606. Përsëri ka aventura. Nga vitin 1606, ai kodiku largohet dhe shkon në Rom, në Vatikan. Kur Napoleoni ishte në pushtet, i kërkon papës Romës që t'i kthej kodikun mbrapa. Ku pushtet Vatikani? 1797. Kthehet kodiku mbrapa. Dhe më pas, kthehet përsëri në bibliotekën e Parisit, nacionale të Parisit. Dhe nga Parisi kthehet një kopje, pastaj kthehet përsëri në Gjermani. Është një aventurë jashtëzakonisht e bukur, se si këto lloj, ky zhanri letrar, kalon dorë në dorë dhe ndikon në kultura dhe civilizime të ndryshme edhe përtej mureve të themi të civilizimit lindor bizantin. U përpusha të gjeja pikalise mes këngëve popullore erotike, është një përmbledhje që Flora Nikçi ka përgatitur, nuk e di atë ka rënë rasti. Po, kam parë, kam shfletur me shumë kuriozitet. Po. Me gjitha të janë të larkë. Mund të hamenësojmë, por lidhjet fizike janë të vështira. Pa, lidhjet fizike të lexuesve me tekstin, e para dhe dyta duhet kemi parasysh që nuk janë tekste të përkthyera, dhe e treta, nuk, edhe sikur edhe kur nuk janë të përkthyera, nuk janë tekste lehtësisht lexueshme nga cili do lexues. Pra,
Do më duke pak e çuditshme të kishte ndërhyrë në këngën popullore shqipe. Ishte mrekullueshme, po do ta uroj, po kushtet historike nuk tregojnë favor shumë këtë lloj bashkëpunimi. Ky libër është në Kosovë, domethënë është përmbledhje këngëve ekziston popullore erotike në Po, e kam librin, por edhe sikur të doja të bëja një lidhje, nuk më lejojnë kushtet historike të cilës do pjesë të rreve të Shqipërisë, pa në përgjithësi historie. Jo, më shumë për të parë deri ku shkon perceptimi popullor, imagjinata, domethënë popullore për të përshkruar. Nuk diçka të shkruar, nuk do të thotë që nuk ekziston, ëh. Dhe përderisa zbulosh epigramet erotike, kush mund ta mendonte që në Bizant lëvrovdi një gjinjeti letrare? Por nga një pikpamje logjike, historike, përderisa hapësira shqiptare ka qenë ndikuar shumë nga civilizimi bizantin, qoftë në legjislacion. Kemi kanuri Lek Dukagjini, që është ndikuar jashtëzakonisht shumë nga ligji agrar bizantin. Qoftë në kulturë, në arkitekturë, në mënyrën e fortifikimit të kështjellave, në mënyrën e veshjeve, në ritet fetare, në artin pamor, në pikturë, në skulpturë, në mozaik. Të gjitha këto do të thonë që hapësira shqiptare ka pas lidhje edhe me qendrën e Konstantinopolit, e cila lëvronte gjinin letrar dhe shpërndante nëpër periferi, pastaj ku më shumë e ku më pak. Por fakti që nuk kemi të shpëtuar diçka nuk do të thotë që nuk ekziston. Për shembull në kodikët e arkivit, sa kohë lidhi shumë që kemi një kodik që është një kulturë italo-bizantine e Pirote, e cila ka jetëshkrime shintorësh, por ka miniatura mjaft, le themi, nga cmuse. Të cilat... Shiko, ne kemi zgjedhur për këtë emision imazhe nga fresket e Pompeut, kështu që nuk e di, a është i sakt dhe a qëndron ky ilustrim për këtë që ne po flasim? Edhe... Kopertina. Kopertina e këtij botimi e këtij libri është një nga fresket e Pompeit. Epigramet erotike dhe jeta që përshkruhet në to, mënyra e komunikimit, elementet që na tregojnë se si është jeta e përditshme e autorëve apo dhe atyre që kanë jetuar në kohën kur autorët shkruan këto epigrame, na tregojnë se përputhen më së miri me atë që është zbuluar në Pompeji, në parkun arkeologjik të Pompejit. I shohim edhe hotelet, i shohim edhe shtëpitë publike, i shohim edhe banjat që ishin qoftë banja çlodhje apo për arsyet mirëfillta larjen, por edhe banjat e tjera ku shërbenin dhe prostituta. Pra, duket që kemi të bëjmë një pjesë jo të fshehur edhe jo të menjanuar të së përditshme së zonave urbane, të paktën në zonat urbane. Pyetja më e madhe që bëjnë studiosët është si ka mundësi që na ka ardhur vetëm arti kishtar, dhe nuk kemi, ose teksa kemi një trashëgimi kaq të madhe të artit kishtar në pikturë, nuk kemi trashëgimi të tillë në pikturë laike, qoftë edhe erotike, teksa në Pompeji është e jashtëzakonshme. Nuk do thotë që nuk ka ekzistuar në periudhën bizantine, thjesht nuk ka shpëtuar. Ato që monumentet që u shpëtuan ishin monumentet kishtare, të cilët patën vazhdimësi funksionale. Kurse monumentet e tjera apo çdo lloj ngrehine tjetër ndërtimore në periudhën osmane pati shkatrimet e veta dhe nuk mbijetoi. Megjithatë, nga gërmimet arkeologjike që ja bën 20 vitet e fundit, janë zbuluar në vende të ndryshme të Ballkanit, por edhe të Azisë së Vogël, mozaik apo piktura murale, të cilat janë erotike, të pastra deri pornografike, dhe i përkasin periudhës bizantine. Kur thua vendet e Ballkanit, ku konkretisht? Në Greqi, në Argos, ishte një zbulim i një afresku i cili kishte këtë natyrë. Në Bullgari gjithashtu, në një vend tjetër është... Se në Greqi së shpërtua bitur, apo jo? Po. Për prapë kemi Bizant. Në ishujt e Egjeut janë zbuluar, në Kret, Qipro më falë, në Qipro gjithashtu, dhe pasaj në Azinë e Vogël, në sidomos në zonën e Pontit, ajo që quhet Kapadokia dhe zonat e tjera, që ka qenë shumë të famshme për civilizimin Bizant. Aspekt i fundit, dashuria si sëmundje pashurushme. Ilaç i vetëm për shërimin e plagës nga dashuria është të shërohet shkaku që e ka krijuar. Pra, është helmi dhe antihelmi, doza dhe antidoza. Si pas një shprejhje klasike, i vetmi që mund të shëroj plagën e dashurisë, si vetmi faktor që e shëron, është ajo që e ka shkaktuar. Dhe ka, pastaj dhe ka dy degzime kjo plaga e dashurisë dhe sëmundje dashurisë. Një,
është dashuria që kthehet në një lloj gjendje sëmundje mendore, do thojë, më thonë za, dhe vazhdon gjatë gjithë jetës vetëm me një person, ose dy, dashuria e cila ose erosi, që vazhdon dhe mund të kultivohet edhe të zhvillohet mes një numri të pa caktuar të pa kufishëm partnerësh. Pra, qoftë një person që ron plagën e dashurisë, qoftë atë plag që ka krijuar një person, vazhdojnë të përpiqen ta kurojnë persona të tjerë ose zgjedhim dhe përpiqemi ta kurojmë përmes personave të tjerë. Një tematikë e cila na tingëllon edhe shumë jetë e përditshme e kohës në cilën jetojmë ose ajo se sa si e shohim dhe sa e kuptojmë kohën në cilën jetojmë. Nga ana tjetër kjo sëmundje e dashurisë ngjan jashtëzakonisht fort me romanet e shekullit 19, romanet romancat e shekullit 19. Si duket sidomos në letërsi, dashuria na krijon atë ndjesinë dhe përpiqet ku shkruan përpiqet ta paraqes në dashurinë si një lloj sëmundje. Mos vallë sepse njerëzit janë të prirur ose një kategori e caktuar njerëzish janë të prirur të shohin kështu, pra ata që janë më të ndjeshëm, më romantik, më të prirur për t'u dhënë tjetrit apo tjetrës me gjithçka, e shohin nga ana tjetër edhe si një vuajtje, edhe si një dhimbje, edhe si një sëmundje. Nuk besoj që të gjithë munden të dashurojnë në të njëjtën formë, në të njëjtën me të njëjtin intensitet dhe me të njëjtën krijim varësie mes partnerëve, por gjithsesi fakti që në shekullin e dytë para Krishtit deri në shekullin 19 e shohim që në letërsinë e shfaqet gjithkohon romanet kalorësiake të mesjetës i këndojnë pikërisht kësaj dashurie. Tristani dhe Izolda është një shembull, Dantja dhe Beatrice një shembull tjetër. Carmina Burana që e përmendë Carmina Burana pa fund. Hyrje e ndoshëm dhe në opera së fundmi. Dhe të gjitha këto janë në fakte që tregojnë se njeriu jo vetëm shkrimtari dhe ai që përpiqet të kultivojë dhe të çojë përpara një mesazh përmes artit të fjalës, por nga ana tjetër kjo është pjesë e përvojës njerëzore e cila fatmirësisht nuk ka ndryshuar ndër shekuj. Për ta mbyllur këtë emision, unë ju falenderoj shumë për këtë pasuri fjalësh, ndjesish, emocionesh, vargjesh. Unë do doja të zgjidhja një epigram që është epigrami i fillimit i shkruar nga një anonim, sepse më duket që është edhe zemra e asaj që ne u përpoqëm ta themi në disa forma, që është zemra e Erosit. Dhe në këtë epigram me tre vargje, thelbi është ky, domethënë që Erosi ndez fjalët dhe fjalët ndezin zemrën. Pra, Erosi qëndron edhe tek fjalët dhe ato janë shpesh burim për të dhënë atë shkëndijën, si të thuash, për të ngasmuar ato që është më e thellë brenda nesh. Ky më duket për kufizimi më i bukur ose gjëja më e bukur që përcjellin epigramet edhe nëpërmjet artit të poezisë. Prandaj faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi e përveçme të bëjmë këtë bisedë jo thjesht me njëri tjetrin, por nëse do të vazhdonte, nëse do të vazhdonte Sokol, me çfarë libri mund të vazhdonte? Një lloj kolane, si të thuash, pas Safos, epigrameve. I sugjeroj disa titull. Nuk kam diçka, në këtë çast nuk kam diçka projekt. Mund të gjesh tek hyrja titull shumë joshët. Faleminderit shumë atëherë. Ishte kënaqësi. Ishim me Sokol Çungën dhe Andi Rembecin për epigramet erotike. Do të shihemi bashkë të mëkurën e ardhshme. Natën e mirë.